Tani është drejtu këtyre të Medines. Ju si thoni, a do të vazhdoni të mbroni? Edhe është ngrit një prej ensarëve, ka thonë ndoshta na ke qëllim ne, o i dërguari i Allahut. Edhe ka thonë kanë thonë ne e vallahi nuk themi siç kanë thonë shokët e Musait. Shko ti me Zotin tënd lufto, se ne këtu do të presim. Po, ka thënë ne themi shko ti me Zotin tënd lufto dhe ne do të jemi bashkë me ty. Edhe ka thënë wallahi nëse na urdhëron që ta kalojmë këtë detin me ty, domethënë do ta kalojmë ose si në transmetim nëse na urdhëron te filan fisi të shkojmë, që ka qenë me rreziqe me rreziqe të shumta, ka thënë do të shkojmë atje. Pra këta Prandaj Allahu i ka përmendur në Kur'an, domethënë këta njerëz që që nuk kanë kursy asgjë për ta përkrahur pejgamberin tonë të dashur sallallahu.